O Gjon, për çka kemi ardhur këtu Gjon? Do japim gjithë këtë ambientin këtu, gjithë këtë tokën këtu, me qera. Po këtu jemi ke lagja jote o burr. Përballë pallateve të reja, buzë rrugës, mundësi e mirë për biznes afrim. Ashtu ë? Sa dynym tokë janë? 4 dynym, 4000 metra. 4000 metra. Sa leka është qiraja? 1500 euro në muaj. 1500 euro mund të jetë pak i, pak i diskutueshëm. 1500 euro në muaj pak i diskutueshëm. Mundësi këtu për parkim kamionash. Këtu mund të çoni kamiona, mund të çoni lloj lloj gjojnë, shikoni sa hapësirë keni. Ja, shikoni ku jemi. Buzë rrugës. Jemi ke lagja Gjonit. Ke pallatet e reja. Po më një gjë tash. Po. Pronari. Te mush këtu, e mush me çakull. E mush Ja jep pronari. pasir, po. E shtyp me rul, ta ke tjetër gati fundin si asaj. E morët vesh të vë, pronari, pronari. E bon me, me çakull, me rul, e bon dyst. Hajde, hajde po. Hajde shikoj se ka dhe rrugë te anësore. Hajde ta shohim çikë se. Hajde. Shikoni mër çuna. Mos mrrini kot. Punoni, mos mrrini kot. Jo, jo, shikoni këtu, shikoni, shifni pak rrugën tjetër. Shikoj rruga tjetër, gjithë ballore, më gjithë ballore me rrugën. Rrugë te. Faleminderit. 1500 euro në muaj. Çmimi i diskutueshëm. Po Gjon, ka mundësi. rrugë te, rrugë te. I Gjitha ka hallalli 1500 euro edhe Këtu diskutueshëm. parkojnë 50 kamiona shok, edhe për parkim Ma kamionëve. çoni virale këtë, ma çoni virale këtë video shpërndani kudo dhe gjithë biznesmenët ta ta shikojnë. Ju mirëpresim. Ciao gjithëve. Telefononi Afrim Hasan. Nga dhe Durrësi. Gjon Marku. Hajde, mirë Që se qysh vini. Gjon, telefononi. Afrim Hasan dhe Gjon Marku. Respekt të gjithëve, ciao çuna.